Në 5 vjetorin e vdekjes së Gafur Limanit, u mbajt një mbledhje për kujtimore për të kujtuar jetën e veprën e tij. Gafur Limani ishte veteran i luftës, ndërkaq pas luftës, ishte i angazhuar në institucionet lokale. Drejtoresha e kulturës, rinisë e sportit tha se Gafuri ishte punëtor i zellshëm, e la pas vetës gjurm të pashlyeshme. Ishte një ushtar i ushtrisë qirimtare të Kosovës dhe një punëtor i shkëlqyer i komunës së Ferizaj. Kontributi i tij në shërbim të lirisë dhe zhvillimit të komunitetit ishte jashtëzakonisht i çmuar dhe i vlerësuar. Me sakrificën dhe devotshmërinë e paimagjinuar, ai la gjurmë të pashlyeshme në historitë tonë dhe atë dashurinë që kishte. Për kushtimin e tij ndaj detyrës si ushtari i UÇK-s dhe si punëtor i ndershëm dhe i përkushtuar në institucionin e komunës, tregon karakterin dhe integritetin e tij si njeri. A imbeti në mbamendjen e Secilit, po ashtu edhe Secilit kolegë dhe kolege, e po ashtu edhe të komunitetit artistik e sportiv, me të cilet pati mundësi të shumta të udhtoj me ta. E cilësuan si shumë punëtor dhe bashkëpunëtor kolegët e Gafurit që punuan së bashku në komunën e Ferizajt. Gjatë kësaj kohë pati mundësi të njohim një person me karakteristika të rrolla. Ajo që e veçonte personalitetin e tij ishin sinqeriteti, afërsia e tij me kolegët e punës, gatishmëria për të ju ndihmuar në çdo situatë dhe mikpritja e të tjera. Po ashtu nga kujtimet e kolegëve dhe bashkëpunëtorëve që kanë punuar në drejtorinë e kulturës, së rinisë dhe sportit, të gjithë janë të një mendimi që Gafuri ishte një shok që shquaj për bashkëpunim dhe mirësjellje, një person që mbante fjallën e dhënë. Ndërsa e bia e të ndjerit mes emocioneve ka dëshiruar që kujtimi për të atin të mbetet i pa haruar. Nëse që kejtë keni një të babin, kena më kërën gjithë më krenar për to, edhe aj ish, kisha dashtë me po, qysh po e vlerësojna munën e ti, vebrat e tina, shpesoj që kujtimi për to të jeti pa harushëm. Gafur Limani vdiq para 5 vjetësh pas një sëmundje të rëndë.